Pak ma shumë sa i përket problemit. Po, po, problemi me kanalizim është tepër serioz. Se krejt ujt e kësaj lagjes nalt çka është, ne na derdhet qëtu, sa do një shi i vogël me ra. Po edhe sa kur të fillojnë me i pastru tepijat, gjonat e trasha, dimrit, ne ujt na vjen qëtu na del. Na bërë dllatë, na bërë temin qëtu, na bërë të kojshisë, se jem pozitën ma të ultën. Do të thotë shkak është kanalizimi gypi kryesor. Qa kanë thonë, a keni shku me bo ankesa? Kem bo ankesa. Jo një herë, po kem bo ankesa shumë herë. Shumë herë. Na kanë thonë, dalëm e këqyrëm, një herë janë ardhë prej komunës të. Na kanë thonë, po dashka me i lidhë me një kanalizim tjetër. Mm -hmm. Kur gjo ma shumë? Me kryetar të komunës, as kena mujtë në atë kohë me Agim Veliu me komunikue, që besa edhe me këto, jo më shkuen, nuk kom mujtë me komuniku, se më kanë thonë, nëse s'është këtu, edhe mas keq është që e kom po të hi kryetarit mrena, më kanë thonë s'është këtu. Nuk kom mujtë me komuniku kur gjo mo me ta. E sa i përket.